Radio Vlera. Emisioni festiv në rastin e 4 vjetorit të fillimit nga puna të Radio Vlera. Moderator në studio, Agim Gashi dhe Vlera Gjoshi. Emisioni realizohet në studion qendrore Radio Vlera në Saint-Louis të Francës. Mirëmbrëma, dëgjues të nderuar, anëkënd botës kudo që jeni duke na ndjekur, mirë se erdhët në valët e radios suaj, mirë se erdhët në emisionin festiv me rastin e 4 vjetorit të nisjes nga puna të Radio Vlera. Në emër tim, në emër të stafit, gjithë dëgjuesve, gjithë bashkëpunëtorëve të Radio Vlera, ju urojmë pra 4 vjetorin e punës së kësaj radioje, duke ju falenderuar për kontributin që e keni dhënë bashkarisht pra edhe ju dhe shtytjet që ne keni dhënë për të vazhduar punën për këto 4 vite. Vërtet në për valë të Radio Vlerës kanë defiluar shumë emra, shumë njerëzë, por nuk do të zgjas shumë sepse fjalën do t'ja jap bashkëmoderatores koleges do Vlera Gjoshi. Mirëmbrëma Vlera, mirë se erdhe. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta Xhaxha Gem, dhe mirëmbrëma për gjithë dëgjuesit që janë duke na dëgjuar dhe janë duke na ndjekur në emisionin e sotëm, emisionin festim. Gjithë e urojmë me 4 vjetorin e punës së kësaj radio pro. Edhe ti Xhaxha Gem të uroj ditë lindjen edhe 100 vite tjera. Faleminderit shumë. Vlera, vërtet kur jemi edhe të ditë lindja ime, i falenderoj të gjithë ata njerëz që një armatë të tërë më kanë uruar gjatë gjithë ditës edhe në privat, por edhe në Facebook, në gjitha rrjetet që janë këtu të informimit. Me gjitha të ju falenderoj shumë, për zemërsisht në këni bo krenar, edhe pse vitet po ikin, nun po plakem, po kështu e ka jeta. Dikush plaket, dikush lind, dikush vdes, jeta i ka gjitha këtu. Dhe me të vërtetë është edhe njëherë i falenderoj gjithë për zemërsisht. Edhe ty të falenderoj. Lera që ke shprej dëshirën dhe që ke vullnetin për të qëndruar bashkarisht me mua deri në fund sonte në këtë emision festiv. Që vërtete me zërin të ndëbukur, jashtën jeshin dhe i japë në gjyrë festive këti emisioni, po urna e Vlera. Unë isha duke thonë se ti kemi flok gjithë mund i ljumëtur me këta dëgjus që i ki, edhe gjithë mund dëgjuin edhe të përkrohin. Gjithësëse kemi dëgjusit matë mirë në botë, edhe unë i falenderoj për zemër se shte këta dëgjuse në kanë qëndruar besnikë në këtu vite dhe uroj që kjo armot të rritët gjithë një më shumë, edhe në vitet që do të vinë në bashkangjiten, pse jo, edhe në moderim, ndo njerin nga ta, të kemi sa më shumë njerës që të vullnetit mirë që në bashkangjiten, për të alëheqër edhe emisionin, sepse vërtete e kom pas shumë fështirë gjatë tyre vitev, të alëheqë vetëm, do të falenderoj edhe në miketimen, një moderatore që ka qenë dhe her pasere vjen shkaku i shëndetit, pra Lili Lirje Bimin, poeten, në emisionin për
emision letrar pesha fjalës, mandej duhet të unë vërtet kam dëshirë të qëndroj besnik, të qëndroj mirënjohës njerëzve që e qoftë edhe një orë kanë mbajtur në emision. I përshëndes, i falenderoj shumë Vlera Berishën, e përshëndesim dhe e falenderojmë që për një vit të ka udhëhequr edhe ajo emisionin për fëmijë Arabelat në mikrofon. Mandej në disa emisione tjera më kanë ndihmuar her pas here disa nga poetët, nga miket e mia, të cilat edhe ato i falenderoj për zemërsisht. Megjithatë i falenderoj edhe shumë musafir të cilët i kam pasur dhe nuk i kam harruar, nuk i harroj për asnjë moment. E kemi kaluar çaste të bukura. Por një përshëndetje të madhe për dëgjues të përhershëm që i kemi këtu. Dhe e falenderojmë gjithashtu edhe dëgjuesen e vitit që kemi përzgjedhur me votat e dëgjuesve, pra është Maki nga Zürichu, duke i uruar shëndet, lumturi dhe gjithë mirat në jetë. Pra vetëm të njoftoj edhe dëgjuesit që në stafin tash të radios është edhe Vlera Gjoshi, e cila është moderatore në emisionin për fëmijë Arabelat në mikrofon, mandej është donatorja edhe ndihmësia që na kanë ndihmuar gjithë kohës. Maki, por është edhe një emër cilin e keni dashur shumë, por mjerisht fatkesisht nuk është mesin tonë, Deja Ferat Ferati, pra është antar nderi i Radio Vlerës. Në faqen e radios atje e keni të vendosur edhe foton e tij. E di që e keni dashur, unë e kom pas doj, por ka qenë doja e radios dhe vërtet në to momente, edhe pse festive, nuk mund të anashkalojmë dëgjuesit e cilët na nuk i kemi mund mesin tonë, por kanë me të regjistruar emisionet me serat e tyre dhe dhe në gjelin për sot do të jetë Radio Vlera. Gjithmonë do të kemi këtu edhe në zemrat tonë. Po, Vlerën të mora pa ku, po besoj që paka shumë kështu në pika shkurta, po të dëshirë që disa sendit i prejkum, ne do t'i prejkum gjatë emisionit dhe rinë fond, pra do të kemi mundësi të lidhemi edhe me dëgjus të tjerë, cilë do të në bashkan gjitën e ndërko. Ndoshta do t'i kujtojnë dikujt paraqitjet e tyra të para, ndoshta dikush do të tregon për ndonjë moment që ndoshta s'ka plotësuar ndonjë kërkesë muzikore, ndoshta edhe diçka jo të lumtur, po mendoj jo të kënaqshme për mua, megjithatë unë me kënaqësi pres gjithë, ju pres gjithëve që të bëni pjesë emisionit. Jemi në një emision festiv, do jemi bashkërisht deri në orën 23, bashkërisht me bashkëmoderatorin, pra Vlera Gjoshi. Vlera, vesur nëse ta mora kohën edhe s'di sonte më paska qëllë edhe goja po foli pak ma shumë, po që ka me bo? Po? S'ko problem që zja kem se edhe është ditë lindja jute edhe ditë lindja radio, s'ko problem. Edhe unë i përshëndet gjitha të që i përshëndet e tim, e më shëmë ti të i të maki i ure i shëndet. Edhe gjithashtu përshëndes edhe unë moderatorin e atëhershme, pra Vlera Berishën. Po, mendova për të legit. Po. Gjithashtu përshëndes edhe moderatorin Piri e Bimin, që është të emisioni Pesha Fjoles, edhe përshëndes gjithë dhe gjusi që i kemi sot. Faleminderit që unë i bashkan gjitëm këtyre përshëndetjeve tuja, her pas herë dhe t'ju kthejem edhe përshëndetje dhe gjuzve cilë të savinë shtuhen dhe na urojnë pa ndërprerë në Facebook. Nga një herë kur t'kishku, mu në shotë të me ledzu gjithë sëse unë po shudzoj rastin të i përshëndesë në fillim makin e cilë është me ne, më ndë një përshëndetje na vjenë nga dëgjusja e rregullt edhe një ndër dëgjuset më të vjetra, pra Elmia Kastrati, thot përshëndetje agent dhe ju dëgjus, urime 4 vjetori radios, gjithashtu urime ditëlindja jote, gëzofshit gjatë me gëzime. Faleminderit shumë, përshëndes edhe ty Elmia dhe të urej qaste të bukura. Një përshëndetje edhe për Sona Beqirin e cila thot urime edhe ditëlindjen agent, faleminderit Sona, përshëndetje, urime edhe juve, pra ditën e radios për vjetorin e 4 të punës së saj, me shpresa që do vazhdojmë edhe shumë vite të tjera. Ma ke shkruan përshëndetje Agim Goshi, përshëndetje Vlera Bukuroshe. Faleminderit Maki. Femi Berisha. Po, vazhdo, po.
edhe unë isha duke i thonë falënderit shumë ti të smakin, edhe dua shumë, përqafoj shumë, edhe ishte knaci që të kishin, besoj që komë të kalu se më shpejt gripe. Gjithsesi, që po, një përshëndetje për kushërinë Femi Dobra, thotë ka urime 4 vjetorin e radios, falënderit Femi. Bekim Zoni e vendosit të përshëndetje nderuar Agim Goshi, urime dhe të lindjen edhe 100 lumtura bashkë me familje, falënderit gjithashtu urime dhe juve. Pra, 4 vjetori i Radio Vlerës, një përshëndetje na vjen nga kushëriri Bedri Goshi, kushëri Agim Goshi, urime dhe të lindjen i festofsh edhe shumë, tjera bashkë me familje, respekt, kushëri, falënderit, respekt gjithashtu gjithmonë edhe për ty. E urime dhe ty, pra, 4 vitori radios. Një përshëndetje për Akim Zeqirin, Kanadasët, përshëndetje Akim Gashi, ty dhe gjithashtu, përshëndetje Vlera Gjoshi, si dhe gjithë dhe gjusit njerit, urime ditë lindjen radios tuaj gëzuar e suksese. Kja është radio jonë, urime dhe ty, e dëgjim të këndshëm edhe në vazhdim. Një përshëndetje edhe për një dëgjusë vërtet të devotshëm, një dëgjusë të respektuar, është të ndëruar e Enver Fazliu, që është me ne i përshëndes, dhe dhe rëjë që është të bukra. Bekim Zoni, thëtë përshëndetje edhe për gjithë dëgjusit të RTV Vlera. Falënderit, Bekim. Në me ne është edhe vendosja Raba Hetemi Rustemi, përshëndesim, atë janë Skëndëraj, edhe rëjë që është të bukra. Po ashtu Enver Fazliu thot përshëndetje nga zemra vëlla Agim Goshi, falënderit, përshëndetje edhe urime dhe juve ditën e radios, pra ditëlindjen e Radio Vlerës. Ne vazhdojmë, Sabilja është me ne, përshëndesim, Nasir Zoni thot përshëndetje për gjithë shqipet, kudo që janë urime kjo ditë festive, falënderit shumë, urime dhe ty. Me ne është edhe përkthysja për zyrtare në Strasburg, Marjeta Makaj, e përshëndesi Marjetën, e urojmë një mbrëmje të bukur, e urojmë edhe saj ditën e radios, pra ditë lindjen e 4, Radio Vlera, se tashmë është dëgjuse edhe e juna, e cila shkruan përshëndetje, po Makin e ka përshëndetë me siguritët dhe mandej përshëndetje Agim, urime, falënderit shumë, urime dhe juve. Përbuqe fetaj, thot përshëndetje Radio Vlera, i urej 4 vjetorin e radios, e festofshi edhe shumë vite tjera, falënderit gjithashtu urime edhe ty. Tashmë edhe pse pak jeni një ndër dëgjuset më të reja, vërtet jeni dëgjuset rregull të respekt gjithmonë për juve, Përbuqe. Një përshëndetje edhe për poetin Hasan Elshani në Sloveni, përshëndetje edhe urime, thot për vjetori i radios me të dëgjuar në udhëheqjen e mikut Akim Gashi Drenica, falënderit miku Hasan, përshëndesim edhe ne edhe urime edhe ty që vërtet ke qenë gjithmonë me ne në çdo mbrëmje, të falenderoj shumë. Nifa është me ne, thot përshëndetje edhe për ty, Nifa, një përshëndetje edhe për mikun Fadil Tashevci, që le thot përshëndetje miku Akim, për ty dhe dëgjusit prezent, urime për 4 vjetorin e radios, urime edhe ditëlindja juaj dhe shumë vitet lumtura, suksese miki ndërruar, falënderit shumë, urime edhe ty 4 vjetorin e radios, e të falënderoj për urimet dhe të urej një mbrëmje të bukur. Shkruan Burbuqe Fetahi, përshëndetje Vlera, jeni një vajzë shumë e talentuar, respekt nga unë. Pra të ka përshëndet, Burbuqe, po? E përshëndas shumë, thitën Burbuqe Fetahi, edhe uroj dhe gjemë të këndshëm, gjitha të uroj 4 vjetorin e Heragës. Po, shkruan tutje, Sona Beqiri thëtë, përshëndetje Vlera, urime dhe ty për mirë njohjen të Sona Beqiri. Falënderit shumë edhe ty gjithashtu ta uroj urime 4 vjetorin e radios, uroj kalosh bukur në gjatë dëgjimit, uroj kalosh bukur në radio edhe të kënaqesh. Po, gjithashtu dhe ne bashkan gjithëm këture urimeve tuaja, Toni Makaroni është një pimi, thët për shëndetje, daj, urime ditë lindjen edhe 100 shëndetshme për pranë familjes. Falënderit shumë, një pimi, mbrëmjet bukur, që ose të bukur në vërdim. Merisa Mear Piraku është bënethët për shëndetje Vlera, për shëndetje Baci Agim, urime ditë lindjen gjithë të mirat në jetë, kalon një mirë nga Merisa dhe Meari. I përshëndes shumë Merisën e Meorin, janë dy shok, një shok që edhe një shok imi, që më të vërtet i dua shumë,
edhe i kam si kur vla mutër. Unë vjen mirë që edhe ata jenë sonë të meni, pak me vonesi kërkej folje, sepse kem, kam njerëz dhe për, që ishin për ditë lindjen time, por nuk po ta asesim mundësit mos vi pak me ju dhe të festojmë bashkarisht. Unë kam menduar që kur është hapë radio të hapin ditë lindje, por dhe shë që kam borë, kam bërë gabim, se më mirë ka që një ditë tjetër, kështu që më kanë mbledh gjitha për një ditë, por kërën gjallat e bukura nuk janë shumë kur. E, shkojmë tutje. Më njështë fa, Miku Fadel Muharremi nga Meduza Frances, që am i bëty që nga Prizreni gjithashtu, e shkruan edhe Sona Beqiri, thëtë falënderit e vlera shpirët i vogël, e më njështë dhe vlau Besnigoshi Drenica, Cilina ka sjellë një poezivi, në ndërku pak më vonë do të dëgjojmë, do të lexojmë. Mandej një përshëndetje për Lume Nika, thot urime ditë lindjen Gjagjagim, me siguri është njëre, ndo njërin nga dëgjusit e emisionit Harabelat në mikrofon, apo jo, Vlera? Po, është një shoqe ime, pro, që a kytë që jove në kalume, me së bëshku me vëllohën e soj. E falenderojmë shumë, një përshëndetje shkon edhe për Sofia Kadriun, dhe gjusën ton të regull, të cam i bitushin nga Prizreni, thë takim gashi përshëndetje ndërum, shumë respekt për ty, falenderit gjithashtu përshëndetje. Mandej Sadike Fejzaj është me nejëthët, mi mbrama dhe urime dhe t'lindjen juve radio dhe ju përshëndesin nga Holanda. Përshëndesim në Holanda dhe Sadike, të rojmë një mbramjet bukur, urime dhe ty. Më njështë dhe vendosja abatije se i diu nga Skënderaje përshëndesim dhe i urojmë qastet bukura. Edhe vlau Besnikoshi Drenica thët përshëndetje e urime 4 vjetori radios, radio Vlerës. Urime edhe ditë lindjen e juaj gjimo vla në sukseset thët përshëndetje edhe dhe gjusit e radio Vlerës. Falënderit shumë, urime edhe ty edhe gjithë të gjuhësve që janë duke në ndjekë. Vlera, nëse kime shtu diqka urnon, nëse jo, ne këshim shku me pak muzikë, se i kom lodhë, ndështë edhe dhe gjuhësit të ledzushëm për shëndetje, po u mundova ato që i pashë të ledzaj, nuk kemi shkuar ende të viberi, kemi shumë telefonata, me të vërtet pas kemi pas shumë telefonata, dhe gjuhësit nuk mujnë mu lidhë, duhet të presin në njërë që t'i lidhjone, sepse jemi drejt për drejt të lidhur edhe me Vlera Gjoshin, moderatorin në Radio Vlerat. Kështu që, po? Para se me shku me konga, po edhe mi ma telefonatat, do me përshëndejt Gjashin e Verfaz Ljuhin, që në thot përshëndejt e u princesh, Vlera Gjoshin, ju lumt, urime, mirë njoja, duhet jesh kënare që jemi moderatorin me Vlera, Lo Agim Brinicen. Falinderit shumë, edhe me të vërtit jam krenore që kam një kolegë, një krye redaktur si Gjagje Agim Goshi, një poet i shkëllqyshëm. Falinderit të ty, falinderit edhe e në verit e falinderoj të ndërruen e në verë edhe për ato komplimentet bukura, këto fjallët mira. Juve që jeni duke në ndjekur në live stream, ju kësha luta bërë një shpëndarën, se s'ka mujtë me shpëndo, se vërtet jam këtu dhe pranë teknikës edhe të mikrofoni, e kemi tashmon lidhje edhe makin këtu, i ruaj mirësardje, mirë broma, makin. Mirë broma, Sustjage, mirë broma, Vlera. Mirë broma, Tita Make. Mirë broma, Zemur. Se për e kalonë. Mirë, mirë, që të me juve. Ma këtë rojmë, leje se të rojë edhe për vjetur në 4 të radios, pra, ditë lindjen e Radio Vlerës, duke të falenderuar shumë për kontributin tanë që e ka dhënë edhe në gjitha format, edhe si donacion, por edhe si përkrahje gjithmonë në përmes në emisionet të ndryshme. Andaj të falenderojmë shumë njës në emër të edhe të dëgjuzve. Urime, edhe është hera dytë që me dhe dhe shmimin dëgjuse e vitit. Pra, ke qenë shumë e regullët edhe për kunder situatës jutë mirë, shëndetësore, gjendjes të uaj, me gjithat e gjithë herë ke qenë me Radio Lira, të valenderoj, të jam shumë mirë njësë. Lëmë deri të tjage, më dhe jam shumë mirë njohë, se bile jam e privilegjume që jam dëgjusja vitit, bile që jam këzu që jam konë dëgjusja vitit, veç minatit li dafit.
E që minati, se po më thë tru like. Që besa edhe Lidofi u konë një regull të goti për pak, se ka morë. A mu për pak ja morë a oni, shë me bu, pra, që ke tru like-a. Shë me bu atina? Jo, jo, s'ke da shë me bu. Urime për vjetori i radios, urime ditlindja jo të zotë agem, ishalla dhe shumë ti të shëndachme, se e kom shprehime të nëveç shëndachme, ato tjera të sati ka shkru zotë i veç. Normal. Eden, urime ditlindja e radios, ishalla dhe shumë suksese, se djeri më tash, besoj që edhe tjertë kanë mu bashkan gjitë, mu punë dhe gjusë dë vitit, mu bashkan gjitë me shpërndo, me... Se sa ta shpëndoj ma shumë qesh ma mirë është, qesh ma shumë vlera ka edhe është një radio me vlera, e unë e kam vrejtje. Po, ma shumë s'mi ke plëtsu, dëshirat se mi ke plëtsu. Po, unë e për vete, të mje dëgju se kështë, dhe më tha, regullë shtu ka vite që i bashkarish me ne, po thuj se jo, në fillim nështë, po, mas një vite, dikon, mas e kemi startuar me radion, edhe dhe gjusë të regull të din që unë mas shumë të mas kesh të ju bjen aty në njerëzve që të vërtet kam respekt për ta sepse e kam një farë shprese që ata s'il në uhen edhe mas mja plëcu dëshirat shtu që shpesh her i lo nështë edhe më të vërtet ju hin hakshë po besaj që me ke mirë këptu hera tjera do t'jem ma i kujdeshëm gjusë që si amot të vetë nëse keni vritja atërë me kamarat. Ani mirë, mu po vjen mirë që dhe tha dhe publikisht dhe mirë është në regull, krejt, edhe në të bërë. A dhe i kamarat, kone vritja, i kamarat të i den që një du shumë. Ani, me dhe krejt. Falë të kërë. Shtë. Po? Dhe... Po shumë mirë, zotë, a gjem deri tash ka shku shumë mirë. Mu më kujtojtë kërë këmë hinë herën e parë, kur këm hi herën e parë, këm hi një ndëgju se së di që më thonë për një me një ndëgju se të rëllavt këm hi të ke hi se me mdo këtë vësë për hajgore, se me dy menja dhe vësë hajtë të thirë më zgavur unë që është të këm hi se është e vetë mja radio që hi krejtë ndëgju se din që ti mësë me pasë radio vlera mësë me pasë programën nëtë një radio nuk hi tjetër. Më skofësha e vetëmja që nuk hi nëth një radio, heq. Aden, mësë me pasë program radio vlera, unë nuk hi tjetër kënë. Në dhe pse, ty të falendarej shumë për besnikri një farfor me të radios, me gjithat edhe pse ne nuk jemi besaj që dhe gjusë, të din, unë nuk kam asë problemesh edhe krejt radiot shqiptare, unë i respektoj të gjitha dhe në musëm pëngon dhe gjusi ashkon e radio tjetër ashkon kërësore sa të ashtë në radio këto me qëndru mirë edhe me përmbajt atyre regula që i kemi kështë familjare me shku në radio tjetër mund me shku se o kam thonë në disa herë nuk e di kontratat po më këti qysh këm hi në Radio Vlera, këm këti qysh si për hajgare, dhe që jam konë me një gjende shumë të keqe, shumë dëtsore, këm hi amo si këm hi e këm gjithë vetën. E këm gjithë vetën edhe jam falenderu se ndoshta në momentet më të fështira më ka një mu Radio Vlera, më ka një mu këto me që mi kisha shka janë në radio në lajstre, më ka një mu gjithë. Pa më varsisht, am ka një oftë asë më ka një oftë. I falenderoj gjithë nga zemra, se me dëvërtit, kër i më kone smut, ndështë am ka najtë gotje mas shumëte. Mas shumëte të më thirë, të më vetë, të... Më kanë dhoni forë, se cila dheri ta shumë ka majten veç. Më ka majten, se zote agim është, ka një herë është edhe përkrahja morale, është shumë ma e forë se një përkrahja financiare, ose një përkrahja që fare dhe qofta ja. Më më kanë ejtë gati gjithë, më kanë vetë, mësë më pashin thirë, më kanë shkru, a jema mirë, e jëmë shumë, shumë, shumë mirë njohë, se thëmë, djeri që të më kanë prua ta.
Ata më kanë pru me atë kurajën e vetë, për e këmë di që nuk janë vetë. Atërë, ma këmë mundësh me qëndru të jemi ne, dhe pak kështë, dhe sa dush, po, vetëm të marrë edhe një dëgju që është në vend punës, të rre këtu, më ndash më rekrejt, më ndash sa dush, nuk ka problem, unë po e marrë edhe një dëgju që më falë, po, tashë e pashë të ajë nuk mundët më thjerë sa rëdonë, kur donë që është pej punë, edhe ka shkryt që nëse ka mundësi më marë, do të amarem, shpresajt më se pengujmë, opa, oroj, ose ndështë e kam, ja ku marë gabimisht, dika tjetër tash, nëse të shofim, ja mirë është në regull, atëhere e besoj që e kemi këtu, apo jo? Alo, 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 mirë mbroma, mirë, se na e, përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mbroma, vlo, inderuara Gjendrenica, dhe përshëndetje, oj bukuroshja e Radio Vlerës, princesha, Lera Gjush. Përshëndetje dhe për ty Gjallëgjën Verë, po si për e kalon? Po bukur, me këtë program festiv, nga zemra, ju përshëndetje, si gjithmonë, vla Gimin dhe ty, oj princesh, pasi që është edhe në emision lidhur edhe matit, ja urej mirë njohjen, i dëshiroj shërim të shpejt, kurse juve ju urej pesë dhe pesëta gjithë mund vazhdov në Radio Vlera, lojnë dëruar dhe për të pesë e vogën Vlera. Falënderit shumë, po edhe në të urej ty festën e katërvitorën e radios, sepse ke qenë njëri ndër dëgjuesit se slashtë edhe në fillim të emisionit e më i regullti dhe ke qenë një dëgjuesi që kam respekt të drejtën kështu, dhe veçant kam respekt për gjithë, po je shumë i rregullt. Të falenderoj shumë edhe një herë dhe urime edhe për ty. Faleminderit vllai nderuar. Së pari ty ta uroj 65 vjetorin e ditëlindjes, gjithmonë dominosh shëndetin ndaj juve vllai nderuar dhe e uroj Radio Vlerën se 4 vjetorin e lindjes edhe të radios, jo dhe një vlajnë dëruar, nuk umë qenë edhe më përpara kër ishen në radios kalume, të që prej asaj radio këmë dhe vërtuje, si gjithmonë që 4 vite në mundësin ti me vlajnë dëruar, unë e sinë dëmë në punë, gjithmonë dëshërej kyqen me ju e vlajnë dëruar, po nga një herë nuk po mundëm, po dhe nga një herë e dështrime, falenderej dhe për menjohnin që ma këtë dedikuar për herën e dytë, i gjithmonë vlajnë dëruar, se unë e kom respekt për juve dhe për tërë familjen, kom respekt për të gjithë ta telefonuar që telefonojnë, jenë njerëz familjarë, jenë njerëz veçanë, komplimente për të gjithë, kurse njeriu që na mungon që të radio Vlerën vlajnë dëruar, është dhe do t'jetë emri i ti dhe të ratë si gjithmonë, e kemi pas atë njeri dhe veçanë, këtu që i falenderoj dhe familjarët e Dajesterat, kurse juve ju dëshiroj program të bukur vllai nderuar, kurse për Vlerën i lumë të asaj vajzë se me të vërtet i ke pas të vlerat dhe veçanta, të princesha si gjithmonë, unë e quaj se me të vërtet jem princesha, lumë prind që i ka në rritë, edhe atë vlerën e kaluar, edhe këtë vlera gjoshin, e haruar, lumë prind që i ka në këtë vajzë, se me të vërtet, është një vajzë e menqër, një vajzë inteligente, dhe kur është një program, unë e zemra më bëhët malë, që kur të ishte vajzë e djali tim, sot ka pasë vlerën të kyqet në radion, me biseduar me vlerën, po ishte e smurë pas nga gripi, të që ditëve tjera insalla dhëtë të paracitet, që ka respekt edhe për vlerën e vogël, po dhe vlerëa princesh ka respekt për mesat e mija dhe një gjendim. Të që një lumë dhëtë jeshtë trenare vlerë e vogël, po e je vogël me të, po me mendje i shumë, shumë e madhe, shumë inteligente, të që lumë prind që të kanë, falemderit shumë, falemderit. Ti jesh krenare se shkruave ma parë që është një moderator si vla Gimi, komplimente për këtë vla, drejtën me thonë,
të shkruaj une për vlagimin, është të shkruaja një roman të tërë, të që une me një emër të gjithi përshëndes, spari vlagimin, juve dhe të gjithë të vlezër dhe motra që paraqit këtë medium, të drejtën me thonë në gjindëm në punë, të falinderoj vlagë nga zemra, se ju e dini që jëmë pak të ngarkuar, po ma dha shansin të kyqem dhe dhe të jenë gjithë mund me ju e vlajnë deruar për sa të egziston ajri fundit të imi, egziston kjo radio dhe të jenë me ju e gjithë mund. Falemderit shumë, falemderit respekt gjithë mund, urime dhe juve, uroj që edhe shumë e shumë vitet jemi bashkarisht edhe të uroj punë borë atje, isha Allah vishë për gëzime dhe gjohemi. Falemderit shumë shumë. Falemderit shumë. Falemderit shumë që që jenë verë, gjithashtë të donë të uroj 4 vjeturin e radios, edhe të uroj vishë kalesh bukur pun edhe pun. Uroj kalesh bukur pro edhe uroj mësë për ljudhë. Faleminderit, faleminderit, Vlera, ta përshëndes edhe, edhe familjen e ju, i lëmë baba që ju ka, lëmë prind që të kanë Vlerë, veç vazhdo sukseset, kur më së ndalëshin për ty dhe gjithë vazhdofsh me këto sukseset të cilat i ke filluaj, se në të vërtet, një në një radio, në një moderim dhe qanë, kalofshmi, e në emërin e misa time, të bëja të orë e sukses e gjithmonë. Falemderit edhe unë përshëndas në emërtimin, në emër familjes, në emër në stafit të Radio Vlerës edhe i përqafoj nga larkë misa të tua. Faleminderit, natën e mirë, ju përshëndetin nga zemra. Vla, Agim, përshëndetin edhe njëherë, natën e mirë. Natën e gjithë mirët, natën e mirë. Faleminderit, natën. Natën e mirë, mi thejmë jenë verit, dhe gjusë të në të regull të ndërruar të në verë, ma ke pëse s'folet të qa u bo, ku mete? Këdi nga isha gjitho komplimente se dhe qa kemë për mua për Vlerën. Mja mërë për ty vishë. Vishë të rëllaj, këmë thojnë, edhe shë tri gejkë. Unë ty të pamë. Këtë të në ty i keq, unë të më ty mirë. Vesh, ti për mund një dakëri edhe lëmë të rritit. Vetëm ti njëftojmë dhe gjusët më thyrën, se s'mujnë mu lidhë se unë i do të me i marë, unë i kumë po thyrjet, do t'i marë më radhë, sepse e kemi, jemi në lidhje, tash jemi kësë në panel, dhe nuk kemi mundësi, s'keni mundësi, kur që është mu lidhë jo, me neve, pa i marë na. Do t'i thyrë i ranë, e kështë më radhë, që është kanë ardhë, edhe me këna si do të bashkëbisedojnë. Ne jemi duke lidhë edhe një dëgjusë, po nuk e di, a kemi këtu? Po. Atëherë, mirë, mbrama mirë se në erë dhe ndëruar Nasër. Mirë mbrama dhe mirë se e gjejë, zëtë ja kemë si. Nasër gjush është me ne. Mirë, mirë, ti, a je mirë, si po kalën? Mirë, fanderit, mirë, fanderit. A je lëvë? Isha të kushim në radio edhe të jura i... nga zemra për urimet për 4 vjeturin e radios edhe juve se e keni datlindjen të juroj shumë vite tjera lumtura në xhirin familjar. Faleminderit shumë, edhe ne të urojmë me emër të stafit edhe në emrin tim për 4 vjeturin e radios edhe pse jeni ardhur pak më vonë, por gjithsesi prej kohës kur jeni ardhur në radio keni qenë njëri ndër dëgjuesit më aktiv. Këthirë gjithë mbrëmje, të falenderoj shumë dhe të uroj gjithë mirë aty dhe familjes tuaj. Faleminderit edhe për Vlerën që e kemi këtu, po ma kisha dashur të thonë, ndoshta më thonë diçka. Më përshëndit në Sergjoshin edhe mi thonë keq të komplimentet që a tha Enver Fazliu Vlerës më ishë më thonë muë. Një pa që majtë në menë. E, shfrytëzoj rostin, të falenderoj edhe Radio Vlerën që të ka shpërbly me mirë një jenë si dëgjusja me regull të Radio Vlerës edhe në fakt është një mirë një jenë me vend se në fakt edhe je dëgjusja e regull të Radio Vlerës edhe dëgjusja më aktive e Radio Vlerës e cila kyqesh në gjitha emisionit edhe merë pjesë në gjitha sin kvize, sin muzik, sin gjëgjëz, ato të gjithat.
Edhe shpitzaj rastin, edhe Enver Fazlim të përshëndes nga zemra për atë fjallë të mira që i tha për Radio Vlerën, edhe për Vlerën e për moderatorin Agim Goshi, edhe për juve gjithashtu. Faleminderit, shumë faleminderit që pa ka Igore. Ja, ja, po dhe pa Igore nuk shkon, nuk shkon emisioni të na botë që kur të pome. E dinti që na i mirë kuptujmë gjithat atë hajgoret e humuret atë që ka janë të gjithat. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Faleminderit të ndërruar. Nasër po, ki me shtu edhe qka orë, në? Jo, diçka tjetër s'ka me shtu, vesh t'ju falendrej edhe një herë nga zemra, edhe ju urej edhe shumë vite, shumë tjera të lumtura me gjithë këta dëgjus që i ki, edhe për dëgjus të letë shkën një përshëndetje, të gjithë ata që i kanë morë ato mirë njuhje, i gëzufshin, e poqin edhe mirë njuhje tjera. Urime dhe juve, kalëni sa më bukur, mirë dëgjofshin. Shumë pandirë. Po, edhe unë gjithë më shumë përshëndes babojnë tim, edhe unë një urej tim 4 vjetorin radios, edhe urime për mirë njuhjen. Shumë pandirë të Vlera. Gjithë mirat edhe për juve edhe për gjithë dëgjues të Radio Vlerës. Faleminderit natën, natën e mirë po, faleminderit shumë. Natën e mirë gjithë mirat. Respekt, gjithë mirat. Ishte me ne rinderuar në Sergjoshi, faleminderit shumë, pa humbur kohë dhe ta marrim një telefonat tjetër, po besoj që kemi të ashtu mirë broma, mirë se na jodhe. Mirë broma. Mirë broma, kujna, kush në thot mirë broma neve? Argisa Ajozim. A, mirë se na jërë, Argit që e kokie edhe Argesa, po? Po. Arges, mirë se erdhe, që kokie edhe shuqen këtu. Të falenderoj shumë që i jemi neve edhe pa bona mirë që të mora, se posh nuk isha i sigur të kush është lidhi, po shkaj me rëndë kështë. Po, mirë mbroma Argesa. Mirë mbroma. Mirë mbroma Argesa. Mirë mbroma. Argesa si po ja kalon? Mirë. Nërsa Argesa për të tjua, ta i ka përfundu? Po. E atër shumë i Argesa. Argesa pasi sot është 4 vjetur i radios, pro ta uroj 4 vjetur i radios, dhe uroj të kalësh bukur, edhe me të vërtet i një fëmi që je kytë gjithmonë në emisionin Harabelat në mikrofon. Faleminderit. Faleminderit shumë, Arges, po, a ki nëj, mundesh me në thonë nëj vjerës, a ki diçka ke përgatit për sonë të jemi në emision po, të stë? Po, i kam përgatit dy vjerësha. Hajde me knasi, do të dëgjojmë, vesër në. Në lusin molet dhe mos me lini vetëm. Do të largesa, do të dëgjojmë shumë knasi. Në lusin molet. Kur eci molit, shpesh me duket, se një dru me lut nga dol. Mbyllë briskun vëllai vogël, unë marvesh edhe me fjall. Kupshtit dal që të shëtis, endem porkut të qytetit, me lut lulja ta ujis, vetëm qës qon prej të nzetit. Endem në përbut, kur ja vi të një djerinë. Si kumë thotë paj do fidan, do të mashtonin bukuri. Kam qëlluar zemër but, për fidanët kam kujdes. Ata slasin por do zoq, që cërojnë për gjdo mëngjes. Lumë të Argesa. Lumë të, shumë bukur e kërë të tu, në vjërës bukur, vazhdo me të dytën, a ke vjërës apo? Vjesh, mos me lini vetëm, liber jam e liber mbetëm, sy shka mos me lini vetëm, ull një krahët për mbi flet, si mbi lule zonja mblet, me djek kjolla si në gjemba, ku le zohem shtremba. Trembem fore gotit dhev, pu me lat dikush në mes, si kur molën ta kafshash, dhe e hedh pastaj në kosh. Jam agimi në bicër pek, pu i hopë e mbushesh drit. Me tregime e poezi, si e lë shkrymtori në gjdo shtëpi. Lumë të Argesa. Lumë. Faleminderit.
Kjo vjen se nga prokushtuar librit, apo Argisa? Po. Shumë bukur e kështë të, po, vazhda. Argisa të përshëndas ty, gjithashtu të përshëndas të gjithin tanë pro zotrin Katria Jozin, edhe ju rojt pëllë i bukur me një mbesi ti dhe me gjitha mbesat e tjera. Mu të të tua, pro. Edhe gjyshem po të përshëndet ti. Edhe, o në përshëndas pra to. Faleminderit. A ti edhe diçka tjetër apo më përshëndet? Jo. Dhe i gëllë prong? Ishte krasi që kinë që... Une përshëndas gjithë familjen tina. Edhe ne përshëndesim familjen tonë Argesa. Faleminderit Argesa, të lumt na ke kënaqur me këto dy poezi të bukura, me paraqitjen tuaj, të uroj sukses dhe të presim edhe herë të tjera në emisionin e Rabelat në mikrofon bashkërisht me shoqen dhe moderatorën e shkëlqyeshme Evlera Gjoshi. Faleminderit. Faleminderit, natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. I themi edhe Argesës tonë. Ishte natën e mirë. Natën, vërtet një vajzë zgjuar, Margesa, e falenderojmë edhe për paraqitjen e saj. E kemi tashmë edhe një telefonat tjetër, Lera, prite, e ki dëgjues tuaj, më duket. Mirëmbrëma, përshëndet. Margesa, vetëm që Margesa akoma nuk e ka ndalë telefonatën. Margesa mbyllë, po... Edhe kemi telefonatën e radhës. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kusë pra telefonale? Alea Jozin. Përshëndetje, Alea. Përshëndetje, Vlera. Po si për e kalon, Alea? Mirë. Bëhet qefi. Alea ta uroj 4 vjetorin e fillimit nga puna Radio Vlerës, edhe uroj kalesh bukur, edhe ta gjithmonë shëndet ti edhe familja jote. Alea. Faleminderit, Vlera. Alea, çfarë ka përgatitur sot? Kam përgatitur një vjerë që quhet libri im dhe një tregim, gjërat me të forta në but. Drejkull dhe dëgjoj me shumë knatësi. Libri im. Librat i kam shok, shok më të mirë, i lexoj me vëmendje dhe me shumë dëshirë. Andaj, librin, se të shoj për jetë, se gjërat e reja, sëj gjdo fletën. Lumë të Alea. Alea, ku që ka shkru këtë poezi, se me të vërti që ka një poezi, shumë e bukur. E kam shkruar vetë. Lumë të Alea, me të vërti të poezi ke shkruar me shumë vlerë edhe me shumë dashuri. Përgëzoj Malea, shumë bukur, po a kimi me thonë edhe diçka tjetër, apo kjo është e tëra? Po, ka me thonë edhe një tregim. Ajde me kënaqësi, po dëgjoj, vetë mërdhur. Gjërat me të forta në butën. Një ditë, një vajze dhe një djale e pyetën njeriun me të vjetër dhe me të menqër të fshatit, se cila ishin gjërat me të forta. Bloku i urt mendoj mirë, ashtu si që bënte zakonisht para se të fliste dhe pas pak u përgjigj. Por kush është më i fort se njeriu? Pyeten fëmijët me kurreshje. Dashuria për njerëzit është më e fort se njeriu, tha bloku i urt me buzëqeshje, që rezatonte dashuri. Vojza dhe djalit kënaqur me përgjigjen u gëzuan dhe kuptuan se dashuria për njerëzit mbush gjithçka. Lum ta Alea. Me të vërtet një tregim me shumë vlera. Përgëzojmë me një mesazh shumë të qelluar për tregimin edhe e ke sjellë bukur me Alea, të rrej suksese gjithmonë në shkollë, të presim edhe hera të tjera. Faleminderit shumë. A kemi përshëndet dikan Alea? Po kam përshëndet familjen dhe të afërmit e mi. Edhe unë gjithashtu përshëndet familjen tone,
E veçan ti përshëndes prindit e tu, si kam përshëndet edhe javën e kaluar, pra nënën tënde, nënën tënde që ka qenë një mësuese më të vërtet, shumë e bukur, dhe e përshëndes gjithashtu babain tën, ty, gjitha fëmijët e tu edhe gjithashtu vllain tën dhe nënën. Nuk e dija, po falenderit shumë se mendova që era lidhja, po, vazhdo. Alena, urdhra. A kemi sot në rikon? Jo. Regull, po e presim dilin e ashme. Faleminderit. Atëherë, Alena, nëse s'ki diçka më shtu, vishturën kalesh bukur. Faleminderit, Lira. Mirë pofshim. Natën, natën e mirë, natën e mirë, i themi edhe Alea, se falenderojmë shumë, ma ke po, a ki me, që po në thute se... Ja, më këni lëmë pa fjallë krejt, ma këni marë fjallën krejt të dëtë. He, po të s'po folë. O i vlerë më s'kesh, më i më s'kesh, se s'po mu s'po më kishët. E kemi tash, po, ju, zotin. Edhe i telefonat e kemi tash, më duket, miku Fadelo këtë, mirë mbroma, mirë së rejë. Leshone po fulli me ta. Hajde, fulli. Po, shëndetje, mirë mbroma, miku Fadelo këtë. Mirë së rejë, dhe urime edhe për ty, pra për vitori i 4 të Radio Vlerës, je dërdë gjusë të parë. Fanderit, fanderit. Në të regullë të... Urime edhe juve, fanderit edhe për mirë njohen. Sporit të rajdit lindjen, e shodha shumë vitet lumë të ra. Për vjetorin e radios, gjithashtu, s'po dija më ta urua dhe pensionimin, apo do me vazhdu? E jalo në vazhdoj, nuk rri. Së normal... Normal... Në pëtash janë mundësit, e këtu të ne dhe në 6-7 vjetë, po, po, normal, në mëjme, po du me najt halak dhe pak, se po tut në me dollë pensionin. S'ka logari edhe me dollë. Vëllaj, s'ka, edhe plus... Edhe sërrijet, edhe lek, edhe tëna. Tëna po bërnë. Inshallah kishë ndetin, mi fejnë. Po, inshallah bashkarisht tonë. Po, që sënë të e ki këtu edhe të këndërshtarën këtë... Këmë a zëtë i Fadel. Mirë mama. Si je. Mirë fëndire, të vëseni. Mirë falemdire, të mirë me radio vëtiren edhe me mishë të mi kishën. Ani që shënë rënë zonën e bo se kulturu me sënë. Po normal mërë që jam e kulturu me mërë. Ani përshëndes, të përshëndes vlerën, sa të se përshëndet, të përshëndetin edhe vlerën. Falemdire, shumë edhe në përshëndesin, përshëndes. Falemdire, i përshëndes gjithë dhe gjuhësit telefonuosit. Edhe të përgëzmonë shumë për mirë njohje. I falënderit shumë. Ka ke marë mirë njohje, Fadel Tashiqa? E ku marë se unë e pjaqilloj datën e dikush për më njaqillon, 28 prillit për hëtë 29 marsi. Po e nuk thashë që më thëshë ti mu trullaj, kone Agimi tha mu kanë bo shumë me të 28, thashë e, unë e thëshë a me të 29 marsi, e e. Ta është në stahon agimi, ju kanë boshën të lojka. A i të lojka sa dush, a i veqën e bojnë sa një qenë. Ja, ti, po ti s'ki i konkurencë. Po që ta, ti po thamë? Ja, nësë një s'kam konkurencë, në heqë. Falemderit, shumë falemderit për kompliment, zëti Fadel e Gjili. Miku e gemë, si Marko ma shumë, bëtën po të dëshirë të përshëndes, ju renim romjet bukur. Falënderit shumë. Edhe mirë ato ju, falënderit për hapësirën. Gëzuar edhe ty, edhe inshallah jemi edhe shumë shumë vite bashkërisht me kënaqësi e humora edhe dëgjohemi edhe herë tjera. Falënderit. Këtë ty suksese në punën jetë. Gjithashtu aty shëndet, gjithë mirë natën mirë, falënderit. Natën. E ty Fadel një natë mirë, e inshallah një srasje. Që të shke. Natën e mirë, miku Fadel, zdo të një. Se vre për në nëzjerë të loshe? Jo, vre se së për nëzjerë të loshe, në veç për fulli që kanë gjej. E kemi edhe një telefonatë, edhe këtu jemi drejta, shë kemi lidhje edhe të ndërruar një në zëjnë Allahu, cilë të dëshira i mirësarë, dhe mirë mbroma, e ndërruar një nësë. Mirë mbroma, zëtë reagim për juve, mirë mbroma për gjithë dë gjusë të telefonus të Radio Vlerës. Mirë mbroma, mirë se në herë dhe, po si e si kalove së ti?
Ty dhe mirë. Mirë, kemi pas një ditë mirë, kështu kemi kalusht mirë. Ju si jeni? Mirë edhe na, mirë jemi, mirë. Lejo që... Urime, po... spari ditë linjen, e i bosh edhe 100 tjera të ljumë të rabashkë me familje, e festat vesh me të mira me gzime. Falënderit shumë urime dhe ty 4 vjetore në radios, i e ndërë dhe gjusë e parë. Falënderit njerit edhe ju me ashtu, si moderatore, drejtare, këta dhjone, krejt ato mune i ke bon për neve, po edhe na për juve, e kështu bashkaresht gjithve ja vuraj këtë fest të radios. Falënderit shumë. Po si... Edhe vlerës atë, po edhe maki që është atë, edhe asaj, pak ka pak... Falënderit vlera, falënderit. Falënderit. Të uroj 4 vjeturin e radios edhe të uroj shëndet një. Falënderit. Pra më të uroj shëndet dhe fjenës edhe i shola jo, a kimi 165 edhe 100 tjera. Pra pse jo, apo të vajmëna? Ola ka përqyë mori, 120 i kam të në shkrume. Aj, njoni tha e kishë pas malë të nonë, tha e pithat njoni, aj, i thët, i bësh 100, tha, të thot guja, tha, të vëjmë të dhe më madhëma një ma shumë, na du të më lutë, pa ma shumë, na du të më lutë, po, më lutë sa ma gatë. Ato, të dërkush në jetë, sa, po, lutjet i sholla pranohen, na du të më lutë për të mirë. Ola ju, për agim goshë 165 shombre. Valoj, kur ka vdek dikush 60 vjetë, unë thejsha, po gatë, po shumë pas ka arnu. Ta është i kun kalu 74, moke, po më duke të sukur djebë më pas kun, se jo 74. E vërtit është, po bëja i barë është vërtit. Sa të rënojsh është jeta, është shumë shkurt. Shumë, kur është e mirë është shumë shkurt jeta. E, qashtu, pëse po mirë pëtim. Nuk je bashkë rëlojt. Ja, nuk jam komunizmu për mirë su, pak. Po kënë një shakë e këmë pasë i frizoj, të ke kazon mu për mirë su. Nuk të ke kanis, po kazon. Edhe më përmirësu edhe në. Edhe në. Jo, nuk shkën pas kjo se është onës gjilonit, këtu nuk shkën kjo ona morove si kanë fjallë në gjepë. Kalëzaj agimit, vile. E din agimin, na jemi më të shumë agimin. Na jemi konë edhe në qëtë në radi me agimin, edhe këto. Ja, na mëse njofë shumë njërë një qëtë në dhe i stashtë të mos bësaj që kena më njofët, edhe pëse si në taku kërsh. Pala po. Më taku me plët qef, kam qef me plët njerëz më taku, po. Po, kënë në shumë, ishalla jemi shnëshe më në, po. Ishalla jemi shnëshe mirë, ishalla takomi, po. Edhe më s'mu taku, bile një fjallë e mirë, një nere mirë. E vërtet. Ju falinderit edhe për mirë njoje. Gjësë se me kënasi e meritoni, se je dërë dëgjusë edhe të jenë. Ti ki prekej dëgjusë dhe mirë njoje. Na nuk i shkruimi me letër, po me goj i kje për gjithmonë. I falinderit shumë. Prezenca ju vërshë për mu mirë njoje ma mirë. Kështu që ju falenderoj gjithmonë që jeni bashkarisht me mu, mirë kuptuhemi dhe kemi kalu bukur gjithmonë. Shumë falenderoj, ju përshëndes edhe njëherë gjithë dëgjusit, pivë parit e të mëramit, jenë përshëndetën nga zemra, një natë mire, mirë dëgjushmi. Natën e mirë respekt e mirë dëgjushmë e gëzuar. Shalavish për gëzimë. Mirë gëzuar për juve e për shumë matë. Ciao, ciao. Ciao, kalo, bukur. Njështë në otën e mirë sa ty s'pët lomë vlera. Hinë ka njëherë falë se unë po harrej edhe. Shtë që mësë gjenë kesë falë e lirështë se kemi shumë telefonata, kemi shumë dëgjusë që po presin më lidhë
I falenderoj që po na presin e kanë durim, sepse s'po muj mi lidhë këtë për njëherë. Besoj që do të arrim, po një përshëndetje e dështë të me lezu, po e po e marë. Me kemi tashma dëgju se në radhës, Elmija është me ne, mirë mbrama, mirë se na erdhe, Elmija. Mirë mbrama, agen përshëndetje për tyje, për Vlerën, për Makin dhe për gjithë dëgjusit. Dhe gjithëve urime 4 vjetori i hapjes kësaj radio. Ishala ka edhe shumë vite të lumtura me bashkë. Faleminderit urime edhe ty. Sepse vërtet je një ndër dëgjuesit më të para kështu të radios kemi qenë edhe në radio tjetër edhe këtu gjithsesi edhe kemi kaluar mirë edhe pse e vërtet është që jam dëgjuese e vjetër por kohës fundit pak si më rrallë jam largu por me mendje edhe me zemër unë nuk e harroj dëgjues të seriozisht edhe një herë nëse e lajmëruj falenderoj për zemër se është e pamundur mi gjithë dhe nështa ndoshta edhe tash kam harru dikujt ja por do kemi kohë do të mbrana 2-3 ditë do të ju jap mirë ju ata që kanë merituar gjithmonë juve ju përgëzoj ju falenderoj edhe urim edhe ty gjithmonë edhe pse me të vërtetë ti je dëgjuesja më problematike edhe kështu që vallahi dëgjuesja ma e drejt për drejt jam unë edhe Maki, që plosëm edhe në kuqëm hiqë. Që edhe Maki o zëtë. Hiqë amon, hiqë kuqëm, ma ta fejnë nësë. Ja, di që që ashtë për që ta po thëmë. O, ma i të jagimit kuqëmi si djathe, për të jatëm nërshy. U valoj, mu më do këtë ashtu, e për ndoshta edhe njëri edhe gabon ka një herë. Ja, ja, veç. Po, vërtit, unë e juvisht e ti, po një jëmë të gjithë kush, një përsa një hopën, më kështu që të unë drejt për drejti, ma së është s'ka. Kështu që zdu më të marku, kishëm dhe gjus, veç po të që me ta uru këtë hapjen e kësaj radios, 4 vjetorin, gjithashtu edhe, ti sa thoa i bona, 17-18. Mal të bash! Bon e gërë, ta që, a pishe nuk ga buvo në që të thash pore. Kryesori, unë kom qef me bon fesat ka pak, unë. Ja, di, po, bëllësht. Unë vishë kom arak me zvillot, pak dzejze. Po, vishë vazhda. Pa morë para sësh, Sovjet i bën. Vërtit, Sovjet ndihë shti. Aja, po. Në kështu që të roj, shëndet, maspari, regzime me familje, shëndetit print maspari, që të sanë së pëdisha më të thonë, me ndu më të marë ku. Falemderit shumë, më së gotë se Vlera do është me të folë, më doket me të përshëndet, asa do është Vlera? E përshëndet shumë edhe i arroj 4 vjetorin e hopjes e radios. Falemderit shumë Vlera, vërtet edhe onë ty të përshëndes, vërtet jeni një vajzë me shumë Vlera, edhe emri jëtë, edhe lëmë të ta prend që të kanë, që tërsan së pëdisha me ta, Maki, ty e të rëj shëndet të mirë, e shala nuk shkush ma. Atje ku pashkon se edhe unë shumë kumnetna për mjekë e sene, po këtu sanët ndodhin, kryesorja e te kalojnë nëse jemë për me të forta. Ne jena të forta, mësë kofshmi të forta kërkam me fol jena. Ja, për me fol ja gujen, apo nërmë të i rritë vdesim që kjo ma kryesorja, që ku fërna shë. Ashtë më shërë që edhe kur desmi, i shohëm në isen keqa, për të folëm. Gjushio, Marina, po neve nga ka dhe zërë t'i gjithë mafi nuk du me marë ku shumë, ne? Ju përshëndes edhe herë gjithëve. Falemderit shumë. Isha Allah dhe gjuhëm gjithë mënë për të mirëm këtë radio. Elmije, falemderit shumë, natën e mirë e gjithë mirët edhe ty. E ka lësa ma bukur në është dhe. Natën e mirë, thejmë edhe Elmije, së vërtet është një grua shumë e sinqartë dhe dëgjuse që ka qef me bonga pak humor edhe është mirë, sepse dikush edhe e ka, dhe me thonë, e ka delin humoristik kështë në veti, dhe me të vërtet e bërë një humor të bukur, e përgëzojmë. Po, a kemi tashmë në lidhje edhe dikant tjetër Sabilja, shtë me ne i dëshiroj mirësarë, dhe jemi në broma Sabilja. Mirë broma, ke përshëndit e për ty për blerën që në të gjusit. Përshëndetje dhe për ty. Përshëndetje, Sabile. O, përshëndetje, ma këtë dhe mërësëtë. Thash në gëllohë, se vështë ahinë, a kështë të përmenë, më thaninë.
Tash më s'po marra në vekina të piagimit. Jo, vërësë, unë nuk jëmë shikret. Për jo, më thash më s'po marra në mu e më vekina të piagimit të në. Pa, më zotë më së bje. Ja, ja, kur. Ba, jë mirë, si e, si po kalën. A gim? Po. Thiri më s'me të marrë shumë kutë, për shëndes ty shumë, të auroj ditin, të në shola bëna dhe shumë vite. Sa ka dhe në zotë, me shëndet mirë, e festop gjithë më në jetë me mërë familjen tonë. Ashtu të urime 4 vjetur i radies, i shola dhe shumë vite, jena bashkë me neve edhe të gjithë, i për shëndes të gjithë dhe urime, në përdu më të marrë kutë ma shumë. Edhe vlerën e përshëndes shumë, zemra ju gëzu këtojnë, ose, më të vërtit është një vojtë, të kësha pas një atë vesh një erë me nejtë me po, shumë i du qikat. Falimderi shumë, tita Sabilje, edhe të përshëndes shumë, përshëndes në emër të radios, në emër familjes teme, edhe dua shumë. Faleminderit edhe në dua shumë edhe të përshëndes me mbor familjen tonë, ka të do që i ke. Faleminderit për mirë njuhi, a kemë shumë faleminderit. Gjithë se urime edhe ty 4 vjetorin e radios edhe uraj edhe shumë vitet jemi bashkarisht. Faleminderit ka onë zote. E gëzosh mirë njohë jenë të i të sabile. Faleminderit, zemër, faleminderit shumë. Inshallah gjithë mund, sa jena bashkë, sa kena ymër të ashtë atë të zotë e dhe në dëshira ashtë me kemë bashkë edhe shumë vite. Faleminderit, natër. A fërë ju përshëndes, a gëmë makë e vera të gjithë për një natë mirë kërë. Faleminderit, natër një mirë. Makë e shtërënë, mos më shtihavë atë i smutë. Natër një mirë. Po shumë me që po knaqëna që të të shtihavë. Je bre. Po knaqëa. Natër një mirë, faleminderit. Natër e mirë e kaloni bukur. Gjatë mira të këtë. Ishte me një Sabilja, kemi tash më dhe një telefonat tjetër, është miku në selmë duke të këtë lidhje, dëshërej mirësarë dhe mirë mbroma. Jo, nuk është lidhje. Nuk është lidhje, e me ndova që e mora për që ta dhe e guta pak në shta Sabilën, për besej që nga mirë kuptan. Unë e kam thirër, po së është përgjegje, besej që mundet me thirër e në grëpë dhe atje ku e kam thirërën. Nëse mos mëj me thira to. Po, atëherë kemi edhe, dhe të marrëm, edhe e kemi edhe shumë telefonat atjera që dëshirojnë më lidhë me ne. Dhe të marrëm na dhe gjusë të pandërprej, sa të ketë këtu. Veç pak të shë me randë që shkan orë edhe. Po fol një dheri sa të vjen dikosh. Po i dherë, që bunë të sot? Allah dhënë e sen, heç të veç këm nejten, veç këm këshur telefon. Ane, atë ka kalu gripe? Jo, me jalo, alo, së pëm kalan këtë gripe që i poshtër, këtë s'kesh kër një fan, i njëre s'kesh. E... Mirë broma i themi edhe dëgjusit radhës, më njështë ndërurin Recep, mirë broma Recep, mirë së nejrë. Mi mbroma dhe mi se gjeta, i ndryra gjevë. Po përnojnë shtë i gjejta. Shtë i gjejkë, arrej me qash edhe me shpurët shumë t'i kry përshëndetet tani për lehom t'ajnë sabab, pëllë mu. Okej. A gjevë urime 4 vjetore i radios. Në falim dhe rëshëm. Urime dhe ditë linde, prinshtë dhe vesoshtë edhe shumë vite tjera në familjës bashku. Po ashtu përshëndesim dhe vlerën, me shumë lera, në quj ashtu gjithmonë. Respekt dhe shpresojmë që të është gjithmonë me ne këtu në radio. Edhe këtë tru lavicin për përshëndes të pja bëjmë e dorë pikë këtë njerët. Falënderit shumë edhe unë të taurej 4 vjetorin në radio, sa ti e dëgjuar si regullt edhe ka kohë që jemi ne. Të falënderoj shumë që ka qëndru gjithmonë. Po si të kemi si e kaliove së ti? Mi e falënderit, sa dhe akumë bua dhe unë si ti e të shtërgaj këtë së këndalë. Ja njësi me rohë shi, jësën hajtë pa dalë, e lash krejtë dhe zgura heq. Kështu që sëtë dhe këmi bërë përshemë. Ja ke bo, se ka njëherë dhëtë me përshu. Edhe u konë dita e përshimi të kësa, ditë përshimi.
Vler, e kam një ofertë për tyje. Një pull edhe 15 zaj i kivish bën një blak shtrigajkës me sfrimet ta. Na ti jakmi ty 2 pulla dhe 30 zaj edhe ta bojna blak ty. Me sarit konkurentën, se unë tash me shku halo për pjetë, po në ja bojna qitë ofertë. Bën një ti sa dushë, unë ja bojma të madhe. Urna vlea se këti falë kjo në të shumë të gjonë. Ore, dheve ju kam qef, dheve ju du, asë një anët nuk e bajt dhe. Falim dhe, shumë. Na përnuj që sa për ju dhe për gjithë në gjusit të, me mokin një më familjarisht, ka herë ndoshta e të pojmë pak me humor, për ju kërkojmë fali, kështë gjithë dhe. Ja, përnuj që me mokin një më familjarisht edhe respektesht të si familjar teme. Ka problem heqë nuk ju kuptojmë plëtsisht. Të falenderoj shumë. Që s'pjo marrë koma tjepër, ju përshëndes. Po, veç vazhda. Edhe i herë dhe urim e dy ditë lindjet, edhe festohë që gjithmonë për të mija ngëzime. E shala për mira bashkarish gjithmonë, po. Falim dhe, kalani mirë një natë mirë për gjithë. Gjithashtë natën e mirë e falenderit shumë. Shtrigajk më sharam ja kalzu vetit një prall, me qëtë vetë në gjëmë zëzit e hutu është kajtë. Kush, ona, o, një jam bukuroshe se më shtrigajk, po ma këni lonë që të amën. Ja, po bukuroshe se ka e me fshinë se fletoran. Po që e bukuroshe? Që fshinë se nga rosht e fadili me në gjatë. Në shmë ka prish. Hajde, natën e mirë. Natën e mirë. Zdo të mirë. Natën e mirë, Vlera, falënderit natën. Falënderojmë edhe të ndëruarën Recep, hote që ishte me ne, tash kemi miku Nasër këtu ndjidhje, i dëshiroj mirëseardhje, mirëmbrëma, Nasër, mirësenajela. Mirëmbrëma, Mr. Gjeta. Po, si të kemi, si po kalon? Mirë, falënderit, mirë jemi me Radio Vlerën, se gjithë mund jemi shumë mirë. Mirëmbrëma, Gjeta Nasër. O, mi mrama, Lera, mi mrama, mi se dreta. Mirë se jelë, po si t'kime? Mirë se dreta, mirë jemi, mirë. Anëm, kemi edhe... Edhe makin ato. Po, maki është më shifë, dikot s'po këtë zemë në bozotash. Mirë mrama, këtë zemë. Mirë broma edhe urime edhe për ty, pra 4 vjetore i radios, jetë një tërdëgjus. Në kemë bëshë, pra mos pare për foli me ty, urime ditë lindja. Falënderit shumë. Po më shumë të thonë baca e gemë se një 2-3 mujë, ka këtë pak për para. Ma, po mirë të kjene. Urime ditë lindja, urime për vjetore i radios juve dhe gjithë të ndëgjus, të telefonus që... Janë shumë të, me dhërtejt me Vlera, oroj këtë ditë festive për të gjithë. Falënderit, ty e kemë gashë që me dhërtejt i meriton lavdatat, se në ke bashko, në ke prokë këtë radio që pinim vetën, ta mënë që në shpiton, shumë falënderit, ki Vlera të mdoja, dhe të meriton shumë. Falënderit shumë, unë vetëm s'kisha mujtë me bazë, së kërët mos jeshtë jo. Vërtet ju falenderoj juve që ju kam edhe unë me Vlera rrëdh vetës dhe e kam shumë letë dhe është krasi edhe për mua. Falenderoj shumë edhe tash pak me Vlerën, Vlera dhe ty urime. Falenderoj shumë edhe 4 vjetorin e radios, oraj të kesh gjithmonë shëndet, ti edhe që ta maki progrë e jute. Oraj tjene gjithë më të lumëtor edhe po që shëndat një të gjithë mirat. Falënderit shumë. Unë e dërguva dhe një dy fotot të Radio Vlera, të kushijet make me ju dëve. E kom parasysh vizitën unë make të familje dëshë. Shumë falënderit që nëjësullat të fotot poshë. Unë e... E kom parasysh, kur shumë heken përsysh, ajo konarom kër i po 7.000 ato, pa i po kur që i në gjovë të vendem vetëm e përbjës radios, se nuk i di shumë në shpin,
Kër poshë në borë, thashë, qërë e vlera me vëllot vetë, kupin një. Po, a gime në prune, më njohë me shumë njerëz, me shumë familjarë, me shumë, se bërë vëtër, ja ka, ku jemi të shku, në kanë pritë mirë. Si u pjeshem? Po, vlera, shumë jemi kemë poshë, qëftë, shumë pritjet mirë, fanderë, gjithë familjes juve. A zosës. Edhe më të krasi që ju keshin pro, edhe më të vërtit në asjel shumë dhurota, edhe të përshëndes ty, të të nëmaki në emër të familjes edhe në emër Sofit Radio Vlerës. Fanderë shumë. Dhe shtë edhe maki të orën të jauroj për vjeturën e radios, jauroj edhe për çmimin që ka marrë. Po, për më njëjë se ka marrë me të vërtetë ja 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 vlen jetë edhe ndëshja më e mirë e vitit. Un në këtë radio konfitur. Edhe un konfitur shumë të vlera në këtë radio me vlera. Ti bili ke fitu më shumë ti. Më shumë. Ti i shkoj mëshëm, ti zbesh se zohë vesh. Vëzë grabet ke. Po. Po ma mirë me folë pak e me punu shumë. Jo, e vërtet është. Jo, ma ke të rejë. Të rejë që rejëm së ma të shpejt. Ishala. Ishala. Në të mund jemi të bashku. Do të vizitujme edhe ta tjerë familje. Se të kemi mund me vizitu. Ta shë kur të shkojmë për dhe verës. Do të ja bojmë një dhjero prap. Po vlerën së do të arrojnë por. Shumë falimderit, edhe unë juve kur s'kam ju harruar. Po më vjeni noti që keni taku para me e vlerën, ju ma të zatin. Po na gjithmonë të thonë ma ke kamarone edhe u të fëmë shku ma shparin kamaran. Edhe ato... Si shko larkë. Ato së ko larkë, të një shkuati. Po, pa tjetër. Falimderit shumë që në dhe edhe më pinë ti më kërësante edhe me juve, përse marrë shumë kohë se ka shumë në të gjuqë. Me knasi e dhurime edhe për me njuhin edhe të rej gjithë mirat edhe ty, edhe suksese edhe ty në krim të ri. Falimderit shumë, më rej gjithë të gjuqë, kuda që janë, me të vërtit kanë mirë njuhin edhe pëse s'kanë marrë ende dhe të vinë njërë ende edhe ta, të gjithë janë me shtë mirë, me keshat mira, të gjithë ato ku jemi në radjën tuj, jemi si familje, fanderit, të gjithë, thonë, urime këtë ditë festive, fanderit shumë. Natën e mirë, respekt e mirë dhe gjohëshem urime dhe juve, e shalavis për gëzime dhe gjohemi. Fanderit, natën. Natër mirë, vlera, make, dhe të gjithë. Natër mirë. Natër mirë. E... Po sotot. Edhe jemi drejt për drejt, thash në fillim në ka sjellë një disa vargje spontanisht kështu vëllau Besnikoshi, nëse jeni po ju lexoj shpejt dhe kemi shumë dëgjuesi dy në Mulill. Sot urime 4 vjetori i Radio Vlera. Urime në vargje. Para 4 vitesh lindë, siç foshnja lindi ky medium në mërgatës me dhënë dritë. Shumë kush e dëgjon, gjdoher ka diçka të rej, në neve në mërgat në sjell pakat dhe. Sëherë të vjen bramja, ullëm pram laptopi, të dëgjojmë Radio Vlera që zemrën atë dhe mangopi. Këtu ka Vlera që në sjell moderatori agim me valët e kësaj radio këtu në mërgim. Ky në lën anash, nuk i lën anash, as fëmit si harron, çdo të diel me moderatorin Lira Gjoshi, sjell harabelat mikrofon, andaj këtu po e mbylli, po ju vjen në vargje urimi, sikur se ju uron, në vërtet suksese ju uron Besniku nga mërkimi. Faleminderit vëlla Besnik, për shëndes edhe unë. Po, Lira? Në përshëndes Besniku në këto vargje briljante, në zotë egen. Faleminderit, përshëndesim edhe në fillim të misionit në ka shkru, se me sigurimi pa shkru pak ma vënë, po të kështë ti edhe ty diko në strofë, po që si dhe që tjetë e falenderojmë shumë, që është me neve, edhe... O, atë ka përmen ty edhe vlerën, qa gjë bënë, bre, në përmeni vetë vitën.
Në të tërsi të ndërprejt, që na e shkruj një poezi për vetën. Po, mas mirë, dhe valla, bile, kush dhe me shkrujt ma mirë se ti për vetën tonë? Auf. E, kështu që, edhe të në pak, kam shumë, dhe që pak nuk e di, ka shumë telefonata që kanë thirë, po pëse s'po më delë mundësia për me i lidhë, nuk e di. Nuk e di që ka përbohat, vesh. Po sigurisht edhe është ngarkisë, zotë e kem. Jo, do të morëm edhe shukrijën e kemi të ashtë lidhje, më ndaj do të morëm a kem, mikun a kem se qirin Kanada, edhe i ka thirë, edhe i falenderi që kanë thirë ka një herë, a dy që e kanë ditë që nuk mujnë me në morë, po vesh. Mirë mbroma, mirë se në erë dhe e ndërruar shukrijë. Urime 4 vjetori i radis, është një radis shumë e mrekullueshme, Zoti ju ruaj të ju bekoj se po knaqemi. Me juve mund të shpo pritëm më bosa oti ti e pianist. Uf, faleminderit shumë, faleminderit juve, Urime edhe ty se edhe ti je në ndër dëgjuesit më të hershme dhe më të rregullt të radios. E të urej edhe ty dhe urej që edhe shumë e shumë vitet jemi bashkaresht kështu në Radio Vlera. Inshallah jemi edhe shumë vite së bashku e te këto kemi kaluar shumë mirë, inshallah edhe më mirë këtë këto tje. Makja je mirë. Mirë, faleminderit. Mirë. Urime edhe ty 4 vjetori radis, inshallah jemi edhe shumë vite së bashku edhe kalojmë shumë mirë. Vlera, urime edhe ty 4 vjetori radis, e jeni vajzë shumë e mirë, Zoti të ruajë të bekoj në këtë familjen tonë, ka dhe që i kje. Falënderit shumë, edhe unë të uroj 4 vjetorin e radios, edhe të uroj shëndet mirë, edhe gjithashtu që gjithpove edhe ti, që shta gjëgja kip, uroj që gjithë me kina me ko, një radio e ljumëtur, edhe gjithë mund së bostë. O, faleminderit shumë, zemra, të kënështë agim, faleminderit edhe për këtejsën shumë që ma këtë. Gjithë së se e meritan, edhe ty të uroj edhe mirë njohin, të uroj gjithë mirat. Edhe të falenderoj për kontributën që jap në për emisione, duke thirë edhe pse nga njëherë nështë ju pengojmë juve, se keni dhe obligimet e juve familjare, po kështu që të falenderoj shumë që kur ke mundësi gjithdo herë je bashkarisht me neve në mbrojën në emisionet, shumë falenderit. Po, kësë me të thejnë minutën e fundit ku më kanë me juve. Agi mësë Marko, ma shumë se kje shumë telefonata, kje ditin që natën e mirë, e ka lëfë mirë me telefonus të ndëgjus. Natën e mirë, vlerat, falaj, po mamit, babit, kreve. Marki natën e mirë, e ka lëfë që sa mamit. Falenderit. Sa, me njerë kafë, sa. Natën e mirë, themi edhe shukrija, se ndërruar, falenderim shumë. Po, në kanë metë shumë shkrimi që s'kemi mujtë, vërtet me i ledzua atjetë kanë shkruar shumë dëgjusë Kosovarja, thëtë përshëndetje ndërruar zemrushe, por Liliana në ka përshëndet. Liliana Sana thëtë mirë njohja i takon Agim Goshit që në kam bledhur, në ka dhënë mundësin të bëhemi mishë në këtë radio të shkëllqyrë. Falënderit shumë, falënderit e ndërruar Liliana. Falenderoj që gjithmonë edhe ti je bashkarisht në çdo mbrëmje me ne, turoj gjithë mirat edhe ty në mbrëmje të bukur. Shkruan edhe Konata Shejde Gashi, shumë urime, AG, 65 vjetori, i lindjes e pas shëndet mirë. Falenderit shumë, e ndëruar Konata edhe për juve, gjithë mirat edhe ty dhe familjes tuaj. Na kanë përshëndetur shumë edhe pas nikosh thotë përshëndetje Urime 4 vjetori i Radio Vlerës, respekt, mandej miku na serisht këtu me ne thotë përshëndetje gjithëve Shqipë kudo që jeni. Enver Fazliu atje kanë përshëndet, ka përshëndet poeti edhe miku Hasan Elshoni, përshëndetje Urime për vjetori i radios me të dëgjuar në ndërhyjen e miku Takim Goshi, Trenica, Xhaj, Kosova.
Gjithashtu na përshëndet të urime përjetorit të Vevlera, si dhe urime ditëlindjen i nderuar Agim, përshëndetje për dëgjusit të qastet bukura në vazhdim, faleminderit shumë. Farushe Begulli thot përshëndetje Radio Vlera, përshëndetje zotri Agim Goshi, urime ditëlindjen edhe kështat vjetorin në kanë njëllë kjo, po katër vjetorit sot s'ka problem të Radio Vlera thot përshëndetje, sepse Farushe është edhe prej radios tjetër dhe i kam ledhë krejt vjetë. E kështu më radhë, Deta Ahmeti thot përshëndetje ndërruar Agim Goshi, përshëndet stafin dëgjusit prezent, shudzër ostin të uroj ditëlindjen tuaj, shëndet e gjithë të mirë në jetë me familje. Falemderit shumë, edhe Sabet Ismoili nga Hynanguj Francës, thot përshëndetje e urime 4 vitore i Radio Vlera dhe një pun të paljodhur që e bën pashtu urime ditëlindjen po që të shëndet. Falënderit shumë, e kështu më radhë, nështë në ka ikon në i përshëndetje, sepse vërtet kemi pas shumë telefonata, me neve është edhe Merita, të në përshëndet, thot, Agim Goshi, urime, ditëlindjen, falënderit Merita, edhe ty, a defete, a i dalë është më një, përshëndesim edhe defeten, edhe urojmë një mbrëmje të bukur. Kemi shumë shkrime, shumë përshëndetje, kemi pasur shumë telefonata të humbura, po do të lidhim në stumbim ku të marrim dëgjues të që dëshirojnë të lidhen edhe të kyçen me ne për të përcjellur urimet e tyre. Koha po ik shpejt, ora 22:33 minuta këtu në studio, jemi drejt për drejt, do të jemi deri në orën 23. Unë do mundohem të lidhe edhe një dëgjusi që li ka kohë që ka thirë, por me dërtet kemi pasë shumë dëgjusë, besaj që në mirë kuptan, edhe do shpesojmë që do të kemi këtu, nëse urojmë të mëse pengujmë tash. Po, hajde folin të shka ju se i një këtu bashkarisht. Po, në agim nga që. Tip i loke që po. Kreti kam i loke në. Po, përshëndes kusherin, përshëndes ato, kit i loke. Në kreti në qafë shumë. Allah, të bistë. Të bistë të fa. O i vlerë, ku i e moj? Që e që to? Po, apishtë mërë a gjagen, apishtë a gjagen, kreti, kit një afë shumë. Po, unë i të heq. Pësh... E në kisë në ka bak një apëshëm. Po, kina po në pasë të të gjënjojën. Heq. Ajde, ta morë bëjë dhe gjusë tjetër, edhe në vlajmë rëfshën dhët në ka problem. Më stilon me prishë shumë. Në ka përshëndetur dhe ndërruri që një Aliu për shëvari nga Amerika, e përshëndesim edhe ne, thëtë u gëzuar ditë lindjen edhe bafshë 100 vjeç. Me një këngë ju përshëndesim edhe na. Një për 100 vjet sa hura këbonë, po shala ma shumë, e kemi të ashtu dhe farushën, i dëshërujmë me sa orë dhe mirë mbroma. Mirë mbroma, mirë si ju gjitha, zëtë ja gëmë. Mirë se erdha, si jesë, përshëndetje dhe për ty, si jesë, si po kalën të? Mirë, mirë, me do Mustafer, më kanë lodhë veç sa i qita i qovë. A ta kanë mësu u dhe në vëlla, bëllë problem, kemi pas me hje këtash. Valla, njëherë hje kanë një javë, për të këthejnë apet. Jo, këthejnë, se që shtë kanë thokë të njëherë me mësu u dhe në mi, një kam më stesit njëherë, mo. Po, ti, diçka janë që peshin, që se... Di si vjetë ashtë lene preferë vitën e ashëm, tha jo, vitën e ashëm vim pa apet. Jo, normal, apet vinë vi. Mirë më Roma, vlera bukuroshe, përshëndetje për ty, përshëndetje Maki, përshëndetje për gjithë dhe gjusë të juaj. Agim, Farushe. O, no. Farushe, unë e sion pudalisë që më ronë spital. Pa lebre, po është zëtë në qëfar spitali, se ty po më duke të vesh për duzatu këtë spitali, se. Po rënë spital asë një zëmë për Kosove, unë për që ta jam të nejtë. A, po të valoj, sa mirë, maj po në zdi që ka po bëjë, valoj, valoj.
Jo, unë, ani kur po më visin, kur ki me dalë, pi thonë para tre mujve nuk dalë. O, sa mi, po që akë dhe një keron, fije, të vrëqysh mi apo e dhone, vlo, vlo, zdi që ka me bu. Sonë të mëndë dhe i për cilat, atë herë e kam dhejtë, thash e elës në mos e bolke. Të thuj në shpital jam, të jarë më shka në shpital. Po më shkuaj, të shpia i vinë. Ti më shkuaj në spital, po thëmë, thuj, në spital jem, a më shkuaj në spital. A, po, ta në thuj ku je, po vina me të po atje, ku, ku, ku. Vëdjova e ki. O, përshëndetje po të gjithë dhe orime, orime, se të jakem ditë linja, e jo, e isha Allah dhe një qënë tjera i pretni. Me shëndetë. Fëndetë shumë. Njërë përshëndetën se takohë tjera të krejt vinë. Edhe urime për vjetori i katërt se unë i bona 7, i mleva. Ani mirë ja ke po ti ke, po dhe të edhe ne me ato gotë të të, po anë, po s'ko gojle, vish mirë ka, 7 ke po ti ke në gjekë, dhe të tjera të vjetë. Po nëjse më kanë hupë kryet këta farë musafet, këta vlo, anë qëtë që nora, a tje, a, në zëtë vlo, që akum hekë me ta, me ju më lidhë hitha, dhe vinë pe Kosovës me lip hitha këtu në Kosovë, këtu në Gjermani. Po, po. Ajde, vërë pa, shef, dhe ju qesë edhe këtu kena hitha. Këtu ju do këtë ma interesant. Hitha të këtujt më nënë qenë më të mirë. Jo, po, zëtë ja kema atje në Kosovë, për më duke të dhe hitha t'i kanë shdu. Nuk ko, nuk po gjojnë atje hitha krejtë, se s'ko, se s'ko, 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 e kanë kan hongër krejt. Po dhe, i kanë hongër krejt. Po të që të bëjshë shna, shala. Po. Shala, bëhët mirë. Shala, shala. Uroj për radio i shala, veç për para, ko sukses. Edhe juve që ashtu, vlera bukurushe, të uroj suksese në gjdo hapë, në gjdo që kije, i shala, zotit e arshnitën, e kije, veç për parem. Shumë falimderit, edhe unë ty të oroj 4 vjetorin e radios, oroj të kalësh bukur, edhe falimderit për përkrojen që ma jep, edhe të oroj shëndat një. Falimderit, zame shumë, veç ma ke ma ka bu me hilek si uve, edhe nasirit, se së më kanë morë mua me artët e me të situve. A, ke mujtë me shku për njërë. Ti e konë kësë. Ikem tha njo, na kena një pun dikon, kena me shku dikon, kur erdhën tha kema tje pse bre, tha valoj, na shku, ne se shnosh pak, a i gore se shnosh si të rehet. Ani verës kur qkojmë pushem, hajde të marmi edhe ty na delegacion, kena me shku, hejsh gojle me siri, me s'pota edhe tja kem kashim të marmi edhe ty. Ja, ja, në shkaj vete, e dirlupe. A të thash më shpo da një krejtve mi u marrë me viti. Jo, ma, maki, se veti shumë marrë, veç me në thonë se vim në atë të në takuhëm, se këtë që shumë takuhëm. Ati qa, përbojna si vjetë në krejt, po mbledhme, edhe përbojna që të herverës, po vim krejt, edhe përbojmë i farmë ledhimi dikon, edhe po shihme krejt troqë. Sko problem, sko problem, vime e veç muj me lëndë. Kërështë është një ideje mirë, se që tërë verës veç të jasë më lidhën krejtë. Dhe unë e kom lidhë kështë kontrat me këtë agencionin turistikë, sa ma shpesh mu enë atje Kosovë, Gjermoni. Gjithë jetë të mirë pritër. Por në, dira? Gjithë jetë të mirë pritër. Falim dirit shumë i shala veç mirë janë i uve dhe kismet për zotit, kismet verës, ma kisë s'ko ka mik. A, vishta si e lejtë do krepë dhe të thire. Po dhe. Farushë, falimderit shumë nëse kjo të shka ordna. Jo, falimderit veç i uroj. Urime dhe juve, gjithashtu, uroj që t'jemi edhe shumë vite bashkërisht, dhe t'jeni në dërdëgjuset e para, këtë qenë edhe në radion tjetër, kështu që jeni shumë dëgjuset, me të vërtetë jemi mbi 7 vjetë bashkërisht, që shë ke shkryt edhe të, kësë ke ka bukur që. Falimderit. Falimderit, po me njohje, falimderit. Gjithë se meritan, gëzafshë, miru dhe si ufshëm edhe hera tjene.
Faleminderit Orime edhe ty, edhe ty Vlera, shumë e suksese, suksese edhe ty Maki, inshallah bën më mirë edhe aty ne thuj, mos ju kallza pro që dalën edhe. Ja, ja, çfarë, haj sa ti bistik far. Ja, ti be mirë, veç më e bëu dhona Maki kallzoni një një në të të mirë. Faleminderit shumë, natën e mirë, e kalofshim mirë. Natën e mirë, respekt, e mirë dëgjosh. Shumë faleminderit tonë, në tonë gjithë themi edhe Farushës, e kemi një shkrim që në ka rritur pra në ora 24 minuta, po s'ka kaluë më shumë se një orë, këtu që në kam rritë, po s'kemi mujtë me hapë, se kemi po shumë telefonata, në vjen nga miku Smail e Lushtako, pra nga këtë orë Ismail Lushtoko dhëtë mirë mbrëma dhe të Vevlera, kam kënaqësinë që sonte të uroj dy ditëlindjet në njëjtën kohë. Ditëlindjen e mikut Agim Goshës dhe ditëlindjen apo nismen e valve të rëtë Vevlera. Mikut Agim i dëshiroj shëndet mirë si dhe pleqëri të mbarë pak shakothët, ndërsa rëtë Vevlera uroj që gjithë një të masivizohet dhe të promovoj vlera nacionale dhe universale. Gëzuar. Njëherët për shëndes, moderatorën e rej, Lera Gjoshi, dhe uroj që të rej majat e moderimit dhe prezentimit. Ju për shëndet, Smail Lushtaku, Niderland. E për shëndesim, Miko Smail, e falenderojmë për këtë fjallë bukura, dhe urojmë një mbrëmje të bukur e latin vazhdim. Dhe në për shëndesim, Miko Smail. E për shëndes shumë, dhe e për shëndes shumë probasinis, Smile edhe, alright, falej bukur. Po, më të vërtet po vjen keqe, pas ka thirë, me këmë po shumë telefonata, s'ku mujtas me po thirë, seriosisht, edhe Linda në ka thirë, me thirë tash, po kam frikë, mos pëpengojmë, po e përvojmë, nëse mujmë e marë, se më të vërtet e pashë, unë mundova që ma shumë fëmi, ata që i disha që janë fëmi të marë maherët, se ora tash është vanë, 22:43 minuta, 44, po nuk e kom parë thirrjet se i kanë, me kanë mblu thirrjet, ka pas thirrjet pa numër të vërtet, shumë telefonata, shumë dëgjuesi se në mujtë me na kontaktu, po shpresojt mëse aprishim qëtësin edhe gjumin, lindis i kërkojnë folje, në tërë, dështë të lidhëm edhe një dëgjus dhere sa dë vjen nëse vjen nëse s'ka fjet edhe Linda atëherë përshkujmë me një telefonat tjetër të dashur dëgjus jemi drejt për drejt në emisionin festiv për Radio Vlera edhe s'dija kemi ju se kemi hala dë telefonatën e radhës. Mirë mbroma, mirë se në erdhe i themi Xhaj Kosovës. Mirë mbroma. Mirë mbroma, Agemi ndëruar, mirë mbroma, dëgjustu, urime për vjetuar i radios, urime dhe ditlindjen që e ki, të roj shëndet, mbarësi e punë shumë. Falënderi shumë edhe ne të falënderojmë, përgëzojmë, të rojmë edhe ty për vjetuarin, me qënëse pak me ma vani i lidh me ne, por jetë një ndërdëgjusit më atë regullë që në ndjekë gjithmonë. Po aje lodhë, si po kalena, jenë punë, sonte? Jo, agim jam që një gotë e vëdit pëllaj, po shumë i këshur dhe se më ka fëshi gripi edhe mua. Më s'ko fësha falë, se edhe në mua rapushim. Bëllaj po është rejë vëbalë. Grep maj po është, unë kohën e këm pasë, këm me përseres disa herë që këm pasë dhe Covidin, po ajtë zero ka qenë në krasim me këtë grep. Bravo, e vërtet, shumë e vërtet. Kjo me mushkni, me gjyks, me fyt, me tanat zezat, me hun, me... Me tanat zezat, që vëtë ditë po bonë dhe pëndegjej që pësë gjatë kjo gjak shumë me po këthejke prapë, nuk e di që a bu më këta viru, se na kanë fri, na kanë rogë për parë, zëtë ere po. Nuk di, shala, po pështojnë edhe kësaj here, po si... Agim, më shta marë kuhën, urime dhe njëherë nga zemra për vjeturën e radios, edhe ditlindjen tonë, i shala, edhe shumë e shumë tira me shëndet e me gjithë mirat e me familje tonë. Falënderit shumë,
Të falenderoj shumë edhe uroj që gjithmonë të jemi bashkë edhe të kalojmë bukur edhe në vitet e ardhshme. Ty të uroj shërim sa më të shpejt edhe gjithë mirat edhe ty dhe familjes tuaj. Kaloni bukur, përshëndetje edhe njëherë juve dhe dëgjuesve të gjithëve. Shumë faleminderit. Tong tong. Natën, natën e mirë themi edhe dëgjuesit tonë të rregull të Kosovës. Një përshëndetje na vjen nga Ferate Xhevahir Kaboshi nga Suedia, urime ditëlindjen e gjem dhe shumë tjera. Sona thotë, pra Sona Beqiri, gjenë shuar një këngë për dëshiren time, po për ditëlindjen tonë. E me ne është edhe Daja Mërsel Ferati e përshëndesë për zemërsishtë dhe i urej një embremje të bukur dhe qaste të bukur me Radio Vlera dhe Dajnë Mërsel e urej me rastin e 4 vjetorit të radio sepse është një dëgjuesi që na kanë ndjekur her pas here, u lodh edhe më duket edhe kompjuteri se kemi lidh shumë dëgjues këtu, shpresoj të mos na bëhet ndonjë problem, kemi pas shumë telefonata që kemi lidh. E shkojmë, kemi edhe një përshëndetje, kemi edhe një telefonatë, nuk e di. Ja, s'kemi për momentin, kështu që, po, a da një me shtu dhe diçka, po shkoj me një kongë. Agim Goshi, unë ju përshëndes, ja të auroj ditë lindjen ty, Radio Vlerës edhe Vlerën e përshëndes, se unë do t'i kipi telefonatës, Jo, tash jemi ka fundi. Të falenderit shumë, po, më nëshme shku. Të falenderit që qëndrove me ne, po të vaj se tërë emisionin, të rëjë edhe ty një mbromit bukur, gëzuar edhe njëherë për gjitha, të falenderit për kontributet, për që jam gjithmonë në Radio Vlera, dhe rëjë që ti është edhe shumë vite bashkëresht në radio. Të falenderit shumë, Anja. Faleminderit që të agim dhe kisha pas dëshirë që ishala mujna me gjithë një moderator që s'paku bërë të arrisim e misionin, të arrisim edhe për pakor. Dhe të shofim ne, dhe të jemi në mundim e siper që të bëjmë, të shtojmë edhe misionit të tjera, si do që tjetë, jemi besoj që do t'ju informoj me ku. Faleminderit shumë edhe njerë, të rajnë një mbromjet bukur dhe t'ju në vazhdem. Shumë faleminderit. Ishte krasi që kishim. Faleminderit Vlera, shumë faleminderit zemrushe. Ju përshëndes ty edhe familjen tënde. Inshallah veç me të mira, me gëzime, me gjithë çka të mirë në këtë jetë. Me shëndet më së pari. Edhe më ty të uroj që fatë mira, edhe ishte me të vërtit me si që kishim, përshapoj për lakë dhe dua shumë të të bakë. Edhe në të dua ty shumë. Natën e mirë. Natën e mirë, e gjithë mirat edhe për ty. Shkojmë tutje. Nuk di që thotë kë ndërruar e Recep Huti, dhe të gjemë për të vlerën a ka mundësi që të ju dërgoj një poezit një shluftetarit që kemi. Tim që këtë poezi e ka shkruar kur ishim në Instikome. Tash është dëshmori kombi që kur ta ka ku një ditë të rezitoj në radio mundësështë e i lutëm po gjësësi. Mund është me dërgua dhe Vlera me kënaqësi do të lexon, do të ushtroj dhe do të na sjell në radio me siguri. Apo jo Vlera? Po, sigurisht. Me krasi, po, s'ka kërfar problemi. E pas këmë posë edhe një telefonatë, kështu që mos të lëmë pa e marrë edhe këtë telefonat, nëse zgaboj, është Sona, apo jo, nështë jo, po si dhe që tjetë, dhe të aprofojmë të lidhëm. Edhe apeshe sa shpet ka nikur minutat edhe gati ardhëm fund të misionit. A i lodhë vlira? Jo. Po mirë. Edhe njëherë i falenderojmë gjithë dëgjuesit që kanë qëndruar dhe po qëndrojnë ende me ne. Ne do të mundohem të lidhim dëgjuesin në lidhje, ta marrim vërtetë dhe ta kemi këtu. Nëse nuk e pengojmë, kisha vjen keq nëse kemi
e pengojmë diçka, kështu që të shpresojmë se jo, nuk është në dispozicion. Ne përshkojmë me një kongë ditëlindje dhe masa i kongë do të kërkthejmë për të përshëndetur edhe me ty edhe me dëgjusit dhe do të përmbyllim mandej dalë nga dalë emisionin. Dëgjuam edhe këtë këngë dhe jemi rikthyer, jemi këtë fund të emisionit festiv para me rasin e 4 vjetorit të themelimit të radios. Me mua këtu është bashkë moderatorja kolegja Vlera, besoj që e kemi kaluar mirë Vlerë dhe rikthyer, nuk i lodhë dhe të shpesaj. Atëherë, kemi shtu dhe diçka për fund, sëpse do ta përmbyllim dal nga dal e emisionin e sëntëm. Po, nuk kam është në kërgjë të njëtër, në si përshëndasim, nuk që të ndruan me lejt, bësoj që edhe radio komin bukë në 100 vjetë, edhe ti të reagim edhe kini me po gjithë mund, shëndasim jetë edhe i përshëndas edhe i dua gjithë dhe me të vërtit. Faleminderit shumë, Lera, një natë mirë dhe të falenderoj shumë edhe ty për punën që e ban, për kontributin që e jep në radio. Uroj që të jemi bashkërisht edhe shumë vite tjera. E vetë suksese. Natën e mirë e miru dëgjosh. Natën e mirë. Natën e mirë, themi edhe kolegës Vlera dhe të dashur dëgjues, jemi krejt në fund të emisionit. Unë do shkojmë një këngë me cilën ju përshëndes gjithë juve që qëndruat me ne. Në shenjë e respekti, pra do të dëgjojmë këtë këngë bashkarisht dhe do të përshëndetemi dal nga dal për sonte.
dëgjues, këtu po ndohemi me ju, më shpesh se keni kaluar bukur, duke i uruar edhe një herë 4 vjetorin e radios, duke i falendëruar për zemërsisht për urimet e shumta që i keni sjellur edhe këtu, edhe në Facebook, edhe në adresat e mia private. Uroj që gjithmonë vetëm për ditëlindje dhe gëzim me tua kthej. Natën e mirë.